Shqipëria dhe Japonia vendosin të intensifikojnë më tej marrëdhëniet në nivel politik dhe ekonomik. Konfirmimi është marrë nga kryeparlamentarja Topalli gjatë vizitës 2 ditore që po zhvillon në Japoni, në kuadër të 90 vjetorit të vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve. Ndalesën e parë zonja Topalli e pati në Sendai, qyteti i cili në marsin e vitit të kaluar u godit nga një tërmet dhe tsunami, ku humbën jetën qindra banor të zonës. Në pritjen e rezervuar nga zëvendës guvernatori i prefekturës së Miyagit, Masahiro Wako, kryeparlamentarja Topalli shprehu solidaritetin me popullin japonez, si dhe vlerësoi kurajon e treguar nga banorët e zonave të prekura nga kjo tragjedi natyrore. Nga ana e tij, zoti Wako shprehu mirënjohjen e qytetit të tij për mbështetjen e treguar nga Shqipëria në atë moment të vështirë për popullin japonez. Gjatë takimit të dy zyrtarët e lartë e vënë theksin tek bashkëpunimi ekonomik, ku kryeparlamentarja Topalli vlerësoi si të domosdoshme ngritjen e urave të bashkëpunimit në fusha me interesi bujqësia apo turizmi. Zëvendës guvernatori i Miyagit shprehu interesin e qytetit të tij për intensifikimin e marrëdhënieve me Shqipërinë, si dhe pranoi me kënaqësi ftesën për të vizituar vendin tonë. Kryeparlamentarja Topalli i shprehu njëherëzi zotit Wako mirënjohjen për mbështetjen që Japonia ka dhënë ndaj njohjes së pavarësisë së Kosovës. Gjatë vizitës zyrtare në Japoni, kryeparlamentarja Topalli u takua dhe me kryetaren e bashkisë së Sendait, Emiko Okuyama. Bashkëpunimi mes bashkive u cilësua nga dy zyrtarët e lartë si tepër i rëndësishëm në epokën e globalizmit. Ndaj dhe zonja Topalli ftoi kryebashkiaken Okuyama të vizitojë Shqipërinë, ftesë e cila u prit me kënaqësi. Zonja Topalli vizitoi dhe zonën e dëmtuar nga tërmeti 11 marsit të vitit të kaluar në Higashi Matsushima, kur i theksoi se autoritetet por dhe vetë njerëzit me një punë të palodhur kanë bërë që ky vend t'i kthehet normalitetit. Tokyo do të jetë ndalesa e radhës e kryeparlamentares Topalli në ditën e dytë të vizitës zyrtare në Japoni. Ajo pritet të takohet me homologun e saj, kryetarin e dhomës së përfaqësuesve, presidentin e dhomës së këshilltarëve, si dhe personalitetet të tjera të larta të jetës parlamentare e mëgjerë.